Trends. Ja, dhe kur në qenë gjatë shpia, për momentin, shpia të ka shtu plus të edhe shpia tjera, me në ikhtën e kësaj, janë dikur dy objekta fariste, në to përfshi markete, spa, estetik, lounge bar, sport bar, pjesi familjare e shumë tjera. Për kanëve që lëbrimet që është mune po adhe në projekt ose prezentimin ma vonë, ka që lëbrim që do bo shpis. Zonë ka që lëbrim të mjaftushme, ka parkin që të mjaftushme, po si lokacion ke pagan shumë, nuk ka adhe shumë që lëbrim, për arsye që është lagje e qytetit, nuk është lagje periferis. Zonë ideja ka qenë me qenë lagje pak ma i shrejse tjera, edhe me investimin që është po këto, ka material që nuk ka tjera lagje. Dhe më thonë, është material shumë ma i shtrejt, kena klienta shumë ma ndyshe se tjera lagje që kanë, kena VIP ndryshëm prej estradës, Kosovës, Gjermanisë, futbolista, medjave e shumë tjerë. E si lindi ideja për një kompleks të tillë, tregon pronari Hasan Canoli. Se ide ka që Prishtinës e mungon e një lagje e tillë, po thonë. Ka lagje për i frejtë Prishtinës, po nuk ka brenda Prishtinës. Tërsi Washington e ka diku 106 shpia, e ka një bekta fares, që ti lagje nuk i kanë këto, nuk i kanë këto brenda Prishtinës, është pjesë e Dragodanit, se lagje është majhë tretë se tërë Prishtinë. Në kjo ka që si ide, në që diçka e ka mungu Prishtinës që nuk ka pasë si Prishtinë brenda qytetit Prishtinës. Me një përmbledhje mes artistëve të ndryshëm, këngëtarëve, politikanë, futbolistë nga shumë fusha të tjera, kjo lagje po jetësohet në lagjen Arbëria të kryeqytetit. Canoli thotë se janë përkujdesur për çdo detaj, duke ju përgjigjur kërkesave të klientëve që të jenë të përmbushur në lagjen ku jetojnë. Jam me dy objekte qytetarë, dy objekte fariste që e përmbushin çdo nevojë të banorëve, që mos e pasni banorë nevojë me dalë jashtë Washingtonit. Përveç kësaj, në këto pjesë të infrastrukturës, kena përfshi edhe nxemën trotuar, që shumë kush nuk e ka, nuk e ka askush pjesën e kësaj. Domethënë kjo e nënkupton, kur të ka gjatë dimrit ose kur të është minus 1 gradë temperatura, cenzorat ato aktivizohen vetë dhe i shkrimbohen dhe nuk ka pas akull kështu gjatë pjesë të trotuarit. Ndër të tjera, diskutuam edhe për planet se a do të ketë një kompleks banesor brenda vilave luksoze, tregon vetë Canoli. Na e kemi premtu klientin tonë, se dhe të lagje e vilave, jo lagje e banesave. Kështu që na e përmbahemi premtime tonë. Kam e qenë veç vila edhe asgjë tjetër. Është lagje e vilave luksoze këto, nuk është lagje që kam ndërtu masën e banes ose hotel ose që ka bo shumë qëka tjetër, është vetëm e vilave. Tjetra kjo kam e qenë me një sistem mbyllur. Lagja është me sistem mbyllur, dhe më thanën, kanë pas rojt sigurisë, kamera sigurisë, nuk ka mujtë askush me i përveç banorëve të lagjes ose mosafirë që ka marë në Washington. Është një sigurinë shumë madhe për klienta. Washington Residence, njëra ndër lagjet më luksoze në kryeqytet, pritet të jetë e gatshme për banorët në fund të vitit 2024. E piketuar në mes të Prishtinës, e projektuar deri në detajin e fundit për të ofruar rehati, qetësi e bukurisë.